pasionin e madh për alpinizmin. Në fakt, Babe B do të na tregojnë tani eksperiencat e tyre dhe aventurat të alpinizmit. Nga Peja do të lidhemi tani me Arjani dhe Mrika Nikçi. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje gjithë. Faleminderit që keni pranuar ftesën. Tani Babe B që ndaj një pasion, patjetër mund të ndodhi, por si është të ndash aventurat dhe peripecit që alpinizmi fal? Më tregoni pak si e keni nisur këtë aventurë. Zoti Aranit, mund të filloj me ty, me ju. Po, faleminderit për ftesën. Alpinizmin në shtëpinë tonë gjithmonë janë praktikuar sportet. Roke edhe skitaria, mirë po ndërko kemi fillu edhe më alpinizm edhe kjo fillim ne me priardhe jemi nga Rugova edhe kemi shtepina dhe tje vazhdimisht gjatë verës gjatë primë verore kemi qëndruar një muaj, dy muaj në Rugova do të të fmit të kanë kalu një pjesë të madhe në natyrë edhe aty është bajë lidhja mes natyres edhe mriket në rastin konkret. Pastaj edhe duke praktiku skitarin, skimin, ka shku të rrit apetitet për mungjit maje ma të larta, për me sfidu vetën, edhe në këtë mënyrë kemi fillimisht për majet, duke nxitur majet në Kosovë, në Bjeshtarë, në teritorin e Shqipërisë, ne jemi të privilegjum, si këtu, si në Shqipëri me maje, pastaj kemi filluar ta sfidojmë vetën edhe në majet tjera të Ballkanit dhe kështu të vazhduan në Alpe. E kuptoj. Ndërkohë, Mrika, ti zotron titullin e vajzës më të re në moshë që ka ngjitur majën më të lartë të botës. Vetëm 17 vjeçare në atë kohë. Më trego pak edhe ti, duke parë babain, besoj e nise edhe ti këtë pasion, por tash më ti e ke zhvilluar, apo jo? Po, shumë e vërtetë. Babi ka qenë një ndikus shumë i madhë në zhvillimin e pasionit tem të pikatarisë të alpinizmet. Për arsye se gjithë mund ka marrë me vetë dhe necët e ti, diri sa kom fillu me... Gjithë mund ka përqy, për diri sa kom fillu me marrë ma seriëzësht të sparë me fillu me gjithë majat që janë ma të lartat si në botë dhe këto që jam i kam gjithë me rajtë që do t'i gjithë në të armen. Pra më ka zhvillu si pasion dhe vendoj që gjithë mund të tjetë me mund. Arjanit, më tregu pak ose Mrika, cila ka qenë ekspedita e parë që keni bërë bashkë? Si e kujtoni, si ka shkuar? Po, ekspedita e parë seriozit dhe thëtë ka qenë ekspedita për në fakta për në gjitja, nëse mund të themi, për Mont Blanc dhe Gran Paradiso. Dhe thëtë që në dy maja me lartë në Italië dhe maja me lartë në Francë, në fakt maja me lartë në Alpe. Mrika në të kom ka qenë 14 vjeçare, qenë koriku i vitit 2017. Nuk kemi pas mundësi me nxitë asë njërën për këtë në majeve, kemi shku në Mont Blanc, kemi nxitur dheri në 400 metra, ndërsa në Gran Paradiso dhe në 200 metra. Arsyeja nxitjes ka qenë Gran Paradiso për shkak se Mrika, aty është padafaqësuar për herë të parë me smundjen e lartësisë, dhe thotë ka qenë hera e parë ku, si për Mrikën, si për mu, ku jemi nxitur, do të kemi kaluar lartësinë prej 3000 metra, aty edhe fillojnë paraqitjen shajat, në fakt prej 2700 metra fillojnë paraqitjen shajat e smundjes së lartësisë, do të cilat përqejnë me kongrimje të mëdha, me dëvjellura, me të fazat më të larta vjen deri te edema e mushkrive dhe edema e trurit. Ndërsa, ekspedita e Mont Blanc-it ka dështu për shkak të motit keq, dhe në atë kohë asë njeri për grupit nuk ka pas mundësi të nxitet, do të ka dështu komplet. Ekspedit tjetër seriosit, cilën e kemi kalu edhe ku kalim ideja për me nxit 7 maja me lartë është 7 kontinenteve, është Kilimanjaro dhe tëtë maja me lartë në Afrikë. Edhe aty Mrika ka qenë shumë re, tash Mrika në e ka kaluar atë sfidën, atë frikën. Po, unë në di që keni dhe një histori shumë interesante, ku keni ngecur në fakt në Antarktidë, apo jo? Po, shumë e vërtit, kemi ngecë për 11 ose 12, nuk po më kujtohet sakt. Në Antarktidë ka qenë një eksperiencë shumë, edhe pse ka qenë pak, jo pak, po shumë frikë.
Para arsyeve nuk e dishim se çfarë ishte duke ndodhur me ne. Si e ke përjetuar atë moment, Mrika? Ato ditë në fakt. Nuk e di, ndoshta edhe kam qenë shumë e lumtur që kemi ngjitur Majën, edhe ka optimist që kemi më shpëtuar për asaj situata, se po ai të energji pozitive gjatë gjithë kohës. Edhe në ato situata në rasti zakonisht gjithë grupi do të më mbajë energji pozitive për shkak të atmosferës së ambientit që kemi aty, si jam 24 orë së bashku. Edhe pse kanë qenë fështira, gjatë gjithë natës këmbi i kënë dëgju tendat duke hatë dhe duke o qenë njëzit të shiku për motin, se është i mirë për nërë aeroplani me në këthy, apo jo. Edhe se në gjithë moni keqë edhe nuk kemi pas mundësi. Edhe pse kemi gjithë aktivitetet ndryshme si muzbavit, kemi lujt me letra, kemi dalë, kemi me akuj të ndryshme. Si përfaqe shumë të kufizuar. Po, si përfaqe të kufizuar të përfasave të ndryshme, cilat janë qohëmi të të dhe janë si grupa të fila ku si humnir. Por, ka qenë sfid e tila i ka përkit Antarktikull. Kam përshime që tani nuk të trëm zë, Mrika. Sidomos kur jemi babin. Po, kamërë sa ndë që më trëm bin halo. Kush është më i guximshmi nga ju të dy? Po, më thëmë drejten të guximshmi i bitë të dy. Edhe Mrika është mjaftë i guximshme, edhe one nuk isha pas mundësi me vendosë nëse nuk isha besu në guximshmërinë e Mrikës edhe në përgatitjen e saj si fizike, ashtu dhe që në shmërinë psikike. Ne pas Kilimanjaro se kemi pas ekspeditën e dytë e kemi pas në Antarktikë, do të thënë kontinentin më të ftoftë në botë, do të thënë prej ekspeditës më të lehtë kemi shku në ekspeditën më të rëndë. Mrika i ka pas 17, do të thënë 16 ka qenë në Amerikën Latine, në ramjen që i ka mbush 17 nërë si kemi njësë për Antarktikë, do të thënë. Antarktikë është një prej majeve cilës gjithë i frikohen, përshka ftoftit, motit kesh, dhe kesh e Antarktikut është për kundra saj që është kontinenti maj bukur, e kesh është tik nëse blokosh nuk ka gjasa kur kush për marmet një mu. Jo vëtëm si qytetarë, për mëndër shqiptarë, po edhe Amerikanë me qenë është e pamunshme se moti është i tim, nga se në ujtët qasje vizuar për aeroplanet të cilës vinë të rinë kampin basë me qasje vizuale si gjatë aterimi, si gjatë ngritjes i nevojit e qasje vizuale diku 5 km. Temperaturat kanë arritë gjatë atyre kohërave, do të të 12 ditë kemi qëndru në kamp, pas në digjes majë. Temperaturat ka pas edhe derin minus 20-25 edhe që kemi qëndru në tenta, do të të jenë në mesin, në një mes ku thjesht në varësht prej motit edhe në varësht prej fatit që ka pëndohet. Absolutisht. Fajtë nëjë që frika është ndaj një tjetërit. Kryo ndaj një tjetërit që ka nëse e hupë njërin e afërt edhe të dashur, ose në që ka nëse i ndodhë që ka. Për shembull në Antarktikë, unë kam pas shumë afër ka qenë duke më ngri hunda, pra me fitu martin hund. Edhe atëre mendoj që frika ma shumë ka të maj madhe ka qenë e babit për mund si vajzën e tina, si sa për mund si Mrika që po ndodhë mu. E kemi edhe një vetë që e kam bon ato momente, pasi që mi këty nga maja kontin e fundet, unë shina shumë e lumëtën e busqeshur dhe vetëm nuk e mendoj shumë punën e hundas. Babi shiret ma i brengosën edhe ma i frikun për situatën ime. Një të gjohë ka ndodhe në anta edhe në maja në Everestit, ku gjatë majës babi mbetë pa oksigen dhe unë e ma shumë të frikën dhe i babit që ka nëse i do dhishka, se sa që ka nëse po të një. E qartë, e kuptoj. Po, doja t'ju pyesa pak mirë ju të dy aventurierë të dashura pas alpinizmit, po mamaja ju pretë besojnë në shtëpi me zemrën e ngrirë, si e ka menaxhuar këtë situatë? Mamaja Mrikës apo bashkëshortja ime, ajo ka qenë pjesë e gjitha ekspedita së bashku me djalin, mirë po posaçërisht bashkëshortja kuptohet që e ka pas tepër vështirë, nga se është një person që shumë mbledh informata për secilën ekspeditë. Ndoshta po mund të them që
itinerarin e ekspeditave e ka ditë edhe më mirë se ne. Edhe kur i din anë negative edhe pozitive, kuptohet se këto raste menduan vetëm anë negative, asnjëherë nuk menduan anë pozitive. Po pa tjetër, dihet. Pa pas tjetër, do të thotë, kanë qenë si bajzan, si bashkëshorti, kanë qenë në... Si vajzla, si bashkëshorti, kanë qenë një gjën i cili, pa dyshim mund të thëmë, edhe gjithë ata që praktikojnë alpinizmi mund të cilësohet si një prej aktivitete më të rrezikshme për gjitha aktiviteteve. Kjo për faktin se kur ngjitesh më të rrezikshme apo më sfiduese, përshëndetesh me ata persona që mbesin në kamp si me qenë në vijën e parë të frontit. Mm-hmm. Nga si nuk i di, është i ftofti, acari, do të thotë, mandej janë orteshjet e ndryshme, që së varet asgjë prej teje, lodhjet, hipotermit. Arjani, ti je një avokat i shuar në Kosovë, po ndërkohë Mrika, çfarë profesioni ka zgjedhur, si është e ardhmën e saj? Unë kam fillu studimet në fakultetin Prishtinës në juridik, edhe mendoj të jetë në bo avgjete dhe të bashkë kanë gjitë në firmës avokaturës Nikshe, pra të jenë planet të sardhënës dhe në më tani. Pra vajza ka ndjekur rrugën e babait jo vetëm në pasion, po edhe në profesion. Po, duhet me trashëgoj. Jo, duhet, po mendoj i ka pëlqyer gjithmonë. Në një mënyrë edhe fillon me të pëlqyer. E kuptoj. Mendon në zi për vit. Mirë, ishte vërtet një kënaqësi e madhe që ju patëm në emision. Vërtet presim ekspeditat e tjera tani. Keni kujdes, patjetër rrezikshmëria është e lartë, por jam e bindur që çdo gjë do të shkojë mirë. Zoti Arjanit dhe Mrika, faleminderit shumë që ishit sonte me ne. Faleminderit. Shkojmë në publicitet, do të shihemi pas pak.